Si është dashuria për hir të Allahut në mes burrit dhe gruas? Si të arrijnë një çift musliman ta duajnë njëri tjetrin për hir të Allahut? Dhe si të bëjnë tegaful dhe durim në raportet me gabimet e njëri tjetrit në mënyrë që të arrijnë këtë nivel të dashurisë? Dashuria për hir të Allahut është dashuria që bëhet e, në kuptimin kur të dytë janë të nënshtruar ndaj Allahut, pra mundohen me i përmbajt urdhnave të Allahut edhe mu largu prej gjynaheve. Po kjo është dashuri për hir të Allahut. Sa më shumë që dy bashkëshortët ruhen prej gjynaheve, nuk bëjnë mëkate, qoftë në raport me Allahun, qoftë në raport me njëri tjetrin, qoftë në raport me të tjerët prej njerëzve. E kështu me radhë, Allahu shton dashuri mes tyre, edhe i përmirëson raportet mes tyre. Po pejgamberi sa vërtet dijetarët e selefit kur e kanë këshilluar njëri tjetrin ka thonë rregulloje lidhjen, raportin mes teje dhe mes Allahut, Allahu do ta rregulloj raportin lidhjen mes teje dhe mes njerëzve tjerëve. Dhe këtu së pari hyn raporti mes bashkëshortëve. Sa më shumë që bashkëshortët e përmirësojnë raportin me me Allahun subhanahu wa taala, pra i përmban urdhnat e Allahut, largohen prej gjynaheve, aq më shumë Allahu ka me lëshu dashuri mes tyre, edhe e, domthon raporte të mira. Pra dashuria, kuptohet, dashuria mes bashkëshortëve është dy lloje, është dashuri natyrore që burri e don gruan, gruaja don burrin, Allah ka mbjell këtë dashuri në natyrën e njeriut, me dash gruan e tij ose gruaja me dash burrin e tij. Siç e don për shembull njeriu prindin e tij ose fëmijën e tij. Edhe pse secila dashuri dallon prej tjetrës. Po nuk është e njëjtë dashuria ndaj prindit sikurse ndaj gruas ose ndaj fëmijës e kështu me radhë. Mirëpo, qëllimi është të më shpjegu që ka dashuri që Allah ka ka mbjell ose ka vendos në natyrën e njeriut për disa prej njerëzve, mbase edhe për disa prej krijesave. Për shembull, është dikush i don krijesat më shumë se sa dikush tjetër. Dikush i don zogjt, dikush i don kafshët, dikush peshqit për shembull. E kështu me radhë. Po kjo është dashuri natyrore, nuk ka domthon kurrfarë qortimi për të. Përderisa nuk çon haram. Mirëpo, pastaj ka edhe dashuri, po mes bashkëshortëve është fjala që është dashuri që është më e fortë se sa kjo, ose lidhje më e fortë që bëhet për hir të Allahut, po kur ata e shohin njëri tjetrin që po i binden Allahut, po i respektojnë urdhrat e Allahut, nuk po i shkelin ndalesat e tij. E kjo dashuri domethënë shton edhe më shumë lidhjen mes tyre, mëshirën dhe afërsinë e kështu me radhë. Ndërsa kjo çështja që u përmend këtu me bë tegaful, po në kuptimin që mi mbyll syt para gabimeve të njëri tjetrit, edhe kjo bëhet për hir të Allahut. Po me qëllim që ë këto kjo lidhje me mbetë e fortë, atëherë si burri Në raport me gruan, si gruaja në raport me burrin është mirë që disa lëshime, gabime që bën në raport me njëri tjetrin, jo në raport me Allahun. Mi mbyll syt, për shembull burri nëse e sheh që gruaja s'e ka përgatitur ushqimin mirë, për shembull. Qysh ka qef kjo? To nuk do ta, do thon me ja nis me bërtit, me me ngrit zanin, me ofendu gruan, e kështu me radhë. Po duhet me mbyll syt para këtij gabimi. Se ndoshta ajo ka qenë e lodhshme, ka qenë e angazhuar me fëmijë, nuk ka mujt me përgatit ushqimin qysh duhet. Mbylli syt. Elhamdulillah që Allahu ka domthon ka ju ka çu rrizk edhe ki me ça me hangër. Se dikush domthon as këtë ushqim nuk e ka. Ose domthon ndonjë sjellje tjetër. Ë domthon jo e mirë prej gruas, është mirë me mbyll syt. Ngase kjo, domthon, marrja e gruas në llogari për çdo detaj, për çdo hollësirë e prish marrëdhënien mes bashkëshortëve, raportin. Po nuk mundet me qëndru gjatë ai raport. Kur një kur burri për çdo hollësi, për çdo detaj e merr në pyetje gruan ose kërkon llogari prej saj. Kjo martesë është vështirë me zgjat, ngase është e papërballueshme nga ana e gruas kjo. Edhe në anën tjetër, pra edhe gruaja duhet që mi mbyll syt para disa lëshime apo gabime që i bën burri në raport me të. Nëse e sheh që burri për shembull nganjëherë e ngrit zanin për arsye se jashtë shtëpisë ka punë me njerëz të ndryshëm, domthon zemërohet me ta, ton ditën domthon ka pas ndoshta fjalë me tjerë, edhe kur vjen në shtëpi pra vjen me një lloj shqetësimi shpirtëror, edhe ka mundësi që ndonjëherë me eskalu, domthon me dal prej vetes, duhet me me me, me mbetë e qetë. Do thonë me e, jo domethënë. Burri thot një fjalë, ajo ja kthen 10 tjera. Kjo kjo lidhje pastaj domethënë është vështirë me zgjat. Po qëllimi që e përmendën dijetarët është që sidomos mes burrit e gruas, po edhe me tjerët. Është mirë besimtari, domethënë me pas qët cilësi që arabisht e quajnë të tegaful, kurse në shqip nuk ka ndonjë përkthim të përshtatshëm, mirë po përkthimi më më i përafërt është me mbyll syt para gabimeve të tjera. Mu bë kishe s'i sheh. Do të je vigjilent, e din çka po ndodh. E din për shembull gabimin që e bën gruaja ose gruaja që e bën burri, mirë po për hir të Allahut që me mbet kjo lidhje e fortë, mos më mos më shku, domthon duke u dobësu ose duke u plasarit, duke u qa, i mbyllin syt për gabimet në raport me njëri tjetrin. Mirë po kur gruaja bën gjynah, po bën gabim në raport me Allahun, këtu burri nuk do të me mbyll syt, as nuk do të me hesht, po mirë po do të me tërheq vërejtjen. Domthon kjo është gjynah, nuk bën me bë këtu. Me ndalu se ka përgjegjësi para Allahut. Edhe gruaja do të me këshillu burrin. Pra që mos e bë këtë gjynah ose atë gjynah. Edhe kjo pastaj pra patjetër që ka me forcu e domthon lidhjen e raportin edhe dashurinë mes bashkëshortëve. Nëse e kanë këtë raport, pra selefët kanë thonë kur kanë diskutuar mes veti e thonë se morali sjellja e mirë ka 10 pjesë, që kjo tegaful është 9 pjesë të moralit mirë. I përfshin vetëm një pjesë të moralit mirë janë sjellje tjera. A që kjo tegaful i përfshin 9, disa kanë thonë 10 pjesë, pra krejt, morali i mirë përfshihen qëto. Allahu di më së miri. Morali i mirë do në raport me të gjithë njerëzit, jo vetëm po, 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 në raport me të tjerët, edhe në raport me kolegun, në raport me shefin, shefin me punëtorin, për shembull.